Dasma shqiptare 2017. Një gabim me njohu me njeriun e jetës. Të dashur lexues, historia ime nisi thjesht nga një copë letër dhe nga një keqkuptim. Besoj se kur të lexoni vazhdimin e historisë, do ta mendoni ndryshe çdo mundësi që do t'ju ofrohet. Unë punoja si kamariere në një lokal, përveç pijeve në shërbenim edhe gjërat e ngrohta, por jo si në restorantet e mëdha. Njerëzit vinin për të ngrënë ndonjë drekë të lehtë kur e kishin shtëpinë larg dhe kështu kalonin një vakt të shpejtë të bollshëm. Unë atë kohë isha divorcuar dhe kisha një fëmijë. Isha rreth të 28-tave dhe punoja gjatë turnit të parë se vajzën e kisha 8 vjeçe dhe pasdite nuk kishte kush që të kujdesej për të. Vinin nga të gjithë llojet e njerëzve, profesor, inxhinier, doktor, të papunë e të tjerë. Mua nuk më ngasmonin, të them të drejtën, sepse punoja gjithmonë me një vajzë të re e të bukur, 21 vjeçare dhe të gjitha i propozonin asaj. Unë kisha vuajtur me burrin tim dhe për momentin nuk doja që të kisha një burr tjetër. Kishte raste kur më mungon të shumë, por e kaloja kohën duke ju përkushtuar vajzës. Pasi kaloi një kohë gjatë që punoja në atë lokal, fillova të njihja klientët dhe të fiksoja disa prej tyre, të cilët vinin më shpesh. Ndërta ishte një djalosh rreth të 30-tave. Ishte i gjatë dhe kishte një pamje prej aktori filmash. Ai ishte shumë i edukuar dhe si gjithë të tjerët me busjashtë gjithmonë dhe mua kur i shërbeja. Na falenderon të sa herë ikte dhe kështu pak nga pak tek unë filloj të linte një ndjenjë e re për këtë djalë. Unë zakonisht nuk jam dhe aq e dashur me njerëzit. Kjo nuk do të thotë që jam e pasjellshme, por nuk jam dhe aq e busjeshur. Pavarësisht kësaj, kur vinte ky djalosh, mua busjeshja me dilte vetvetiu. As vet nuk doja, por nuk e ndaloja dot. Një ditë pasi kishte ngrënë, unë shkova të pastroja tavolinën e tij dhe pash një copë letër ku ishte shkruar një numër telefoni. E futa më njëherë në xhep, isha e sigurt se e kishte lënë për mua. Doja ta merrja në darkë kur isha në shtëpi vetëm, por mendova se do të ishte më mirë ta merrja të nesërmen para se të shkoje në punë. Të nesërmen u zgjova vonë dhe nuk kisha kohë për të telefonuar. Duhej të merresha me vajzën e të përgatitesha edhe vetë për punë. Në punë po prisja me padurim momentin kur të vinte ai, por për çudi ai nuk erdhi atë ditë. Mendova se i kishte mbetur hatri që nuk e morën në telefon. Kështu që sa po mora pushimin e drekës i telefonova. I thash, alo, si jeni? Mirë, faleminderit, kush jeni ju? I thash, jam ajo që me dhatë numrin e telefonit dje, kamariera e lokalit. Por ai nuk ma njihte zërin. Me tha faleminderit për telefonatën, nuk besova se do të me merrje në telefon. Me gjitha te, e lash numrin. I thash që desha të të merrja me parë, por nuk kisha ko. Nuk ka gjë, me mirë vonë se kur me tha i, me një humor të hollë dhe të këndshëm. Me ka që mbyllim telefonatën e parë, edhe pse kisha vendosur të mos lidhesha me një tjetër mashkull, për te do e thyeja vendimin. Vazhdova punën dhe në darkë mora përsëri. Sa po përshëndeteshim, ai dëgjoj vajzën që po me kërkon të ti shikoja detyrat. Me pyeti se kush po të thëret mami. I thash vajza ime. Me tha pse ke fëmijë që je në atë mosh? Po, sigurisht, pastaj besoj se jam në një mosh të përshtatshme për të pasur fëmijë. Me kërkoj falje dhe me tha që por ti je tepër e re, ti je ende fëmijë për vete. I thash faleminderit për komplimentin dhe qesha dhe unë. Por jam 28 vjeçë, edhe pak mbush 29. Po nuk dukesh më e madhe se 20, më tha. I thash 20 është ajo tjetra, kolegja ime dhe jo unë. Nga ana tjetër e telefonit nuk u dëgjua asnjë zë. Kjo heshtje më bëri të kuptoja se kisha gabuar se kisha marrë atë copë letër. Pasi ajo kishte lënë për kolegen time dhe jo për mua. I thash, mos me thuaj se ti e ke lënë numrin për kolegen time, por nuk i thosha dot emrin e saj se duke se do të me shembej tavani mbi kokë. Të lutem me falë për kesh kuptimin, u shfajsuaj, në fakt ai nuk ishte pse të shfajsohej sepse gabimin e kisha bërë unë. I gjithë faji është i imi,
Nuk duhej ta kisha lënë numrin tim në tavolinë, por nuk po gjeja mënyrë tjetër. Më fal edhe një herë, më tha ai. Ja pra, se si u përmbysen gjërat me një të theritur të vajzës time, unë u mërzita shumë dhe nuk më bëhej që të shkoja në punë. Nuk e dija se si do të sillesha kur ai të vinte për të ngrënë, por nuk kisha nga t'ja mbaja. Në punë duhej që të shkoja se s'bën. Prita orarin kur ai vinte, por ai nuk erdhi. Madje kaloi shumë kohë dhe ai nuk erdhi. Me dukej se ai nuk vinte nga se i vinte turp për nga tresen që kishte bërë. Me dukej se edhe kisha bërë që ata të dy të mos takoheshin. Ndoshta po ta kisha pastruar tavolinën, kolegja ime tani ata të dy do të ishin të lidhur. Për këtë vendosa që ti telefonoja përsëri. I thash po pa të kohë mund të pim një kafe së bashku dhe të sjarohemi. Me tha sigurisht, por nuk ka nevoj për sjarime. E kam për kënaqësi të pi kafe me ju. U habita sepse nuk e prisja që ajte me thoshte se nuk kishte punë me mua, sepse gabimi i numrit ishte tashme i haruar. U takuam në një kafe afër shtëpisë dhe unë kisha marrë edhe vajzën me vete. Ta them të drejten, jo se është vajza ime, por ajo është vërtet shumë e zjuar. I thash me falë për nga tresen, nga që ti ishe shumë i sjellshëm me mua. Ska gjë, këta gjëra ndodhin, tha ai tepër i qetë. Po unë pa dashje prisha një lidhje. U mundova që të justifikohesha. Çfarë lidhje? Me atë, me mirë që nuk ndodhi kështu. Me fali thash sepse nuk me takon mua, por ti sikur e kishe me qef që të lidheshe me te. Fati im që numrin e more ti, po ta kishte marra jo tani unë do të isha në kthetrat e saj. Pyeta për te dhe mora vesh se ishte një vajzë jo e sjellshme, por ai nuk deshi që ta shante. Edhe unë që kam... që nga jo ditë që vajtoj se desh ju lash pa martuar. U përpoqa që të bëja shaka dhe unë. Ja kalua mirë atë ditë dhe për çudi ai me mori në telefon sa po unë dam. Faleminderit për këtë pas ditët e mrekullueshme që kaluam. U kënaqa pa mas. I thash faleminderit që pranove ftesën time. Dhe kështu ne u takuam disa herë e mes nesh pak nga pak si kur palinte një ndjenjë e veçantë. Nga një herë me dukej e pa mundur, me që ai nuk ishte nisur që të lidhej me mua, prandaj një ditë i thash. Me të vërtet ke ndjenja për mua, sigurisht, ç'është kjo pytje, po të mos ndjeja nuk do të rria me ty, me tha ai. Nga që me shkon shpesh mendja, të fillimi i njohjes son gjithmonë me del përpara si e mora gabimisht atë letër. E shenë si kanë ato gjëra tani. Atëherë unë isa nga një fiksim koti, kurse tani çdo gjë është reale, nuk ke pse të mendosh me atë rast. Dakord, i thash. Me binde se fjalet e ti ishin tamam ato që doja që të besoja. Ne u lidhëm me njëri tjetrin dhe për më shumë ai ishte shumë i lidhur me vajzën time. Ajo ndjehej mirë me te dhe dukej se ishte vajza e ti. Aq shumë u përshtatej ai tekave të saj. Qen nga jo kohë ne jemi bashkë dhe unë tashme nuk punoj aty ku punoja më parë. Tani kam mbaruar një kurs parukerie dhe kam parukerinë time. Jam e lumtur krah këtij djali dhe rradh me bie ndërmend për mënyrën se si u njohem. Megjithatë doja t'u tregoja të gjithëve që të kenë besim tek shikimet. E them këtë sepse unë me shikimet dhe me sjelljet e tij u dashurova, edhe kur ai nuk e kishte mendjen tek unë. Por sigurisht është edhe fati i cili më bëri që ta merrja unë atë numër telefoni.